Sot ne shikojmë një kryeministër i cili me forcën e fadromave, jo vetëm që ushtron presion mbi mediat, por ushtron presion dhe mbi vet opinionin publik, duke treguar që kush hap lojën dhe kush është kundra, do të ketë fadroma përpara. Sigurisht që të gjitha këto janë minuse që i shkojnë Shqipërisë, edhe pse shqiptarët aspirojnë për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, të gjitha këto janë hapa pas që e çojnë Shqipërinë dhe të gjithë procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE. Që këtë lloj pakënaqësie ta shtypi nëpërmjet fadromave, ta detyroj që njerëzit të nënshtrohen nëpërmjet nënshtrimit, mendoj që do t'i vi fundi hap pas hapi. Duhet të kuptojmë që protestat paqësore, dhe jam e bindur që janë protesta paqësore, sepse për vetë arsyen që është protest, nuk është protest për të rrëzuar Edi Ramën, por është protest për të treguar jo vetëm Edi Ramës, por dhe të gjithë atyre që segmentve të cilët e kanë sponsorizuar kapjen e shtetit shqiptar nga Edi Rama dhe krimi organizuar, që shumica e shqiptarëve janë kundër dhe që shumica e shqiptarëve aspirojnë integrimin evropian. Veprimi që ka ndodhur sot, aktualisht, ditën që presidenti i Gjermanisë vjen për herë të parë në Shqipëri, një president gjerman vjen për herë të parë në Shqipëri, cënimi që i bëhet medias lirë, vetëm për të ndryshuar editorialin e saj, pra drejtimin e editorialit të saj, tregon që tu nuk është më shtet hibrid që quhet në rëndom në fjalorin e politikës, tu është një shtet autokratik i cili nuk është gjë tjetër veçse një kopje e shumtuar e diktatorëve në rënje e sipër.